Wow, një pamje impozante, pamja më e bukur në botë. Ju faleminderit se kolegët e mi deri më tani. Nuk treguam peshën e emocionit që ndjem ne nga Kosova që kemi ardhur për të mbajtur fjalim nga foltorja e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Ju faleminderit. E dashura kryetare e Kuvendit Lindita Nikola, i dashuri kryetari i Kuvendit Glauk Konjufca, të dashur dhe të respektuar kryeministra Rama dhe Kurti, të dashur vëllezër e motra, koleg deputet, mysafir që jeni sot prezent. Është privilegj i madh, privilegj jetësor, sot që në emër të grupit parlamentar televizjes vetëvendosje, nga foltorja e kuvendit të Republikës së Shqipërisë të drejtohen popullit shqiptar. Deputetet e deputetet e kuvendit të Republikës së Kosovës erdhin një ditë më parë në Tiranë për të qenë këtu, në festat të cilat shënoi 110 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. 110 vite më parë, IS Boletini mbëriti gjithashtu me 100 luftëtar nga Kosova në kuvendin kombëtar në të cilin u shpall pavarësia e Shqipërisë. Shënimi të asaj ngjarje vendimtare, nëntorit të dytë të shqiptarve, pas nëntorit të parë të Gjergj Kastriotit Skënderbeut me 1443, ju bashkuan edhe shumë nëntor tjerë. Ne shënojmë 28 nëntorin e vitit 1955, datë lindjen e komandantit legendar Adem Jashari. Shënojmë 28 nëntorin e vitit 1997, daljen e parë publike të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ky shënimi për bashkët i ditës së flamurit është ngjarja që jetëson, ëndrën në një mënyrë simbolike, shpaguan sakrificën e qindra mira, vajza dhe djem, bura dhe gra, fëmi dhe pleq, që u sakrifikuan për vendin. Për më shumë se për formën, kjo dit dhe çdo dit tjetër angazhimi ton, duhet të jetë me përmbajtjen e punës dhe përpjekjeve tona për hapsiren ton shqiptare. Për mua si një vajz e lindur dhe rritur në Gjakov, e ushqyer me mësimet se kufiri përveç se i përkohshëm asnjë status tjetër nuk e ka, nuk kam arritur asnjëherë të projektoj zhvillimin e malësisë patërsinë e saj. Në fakt, për shkrimin e komplementaritetit të malësisë, Gjakove si zone qytetit me malësinë e shtrirë në Bytyç, Tropoj, Bujan, Nikaj e Mërtur, e gjejmë në komplementaritetin e secilit sektor që analizojmë sot mes Shqipërisë dhe Kosovës. Vetëm kur ecë këmbë malësinë, e kupton krenarin dhe forcën e malësorve, potencialin e zhvillimit të anës. Alpet shqiptare në fakt japin përgjigjen e karakterit të shqiptarve, të larta dhe të vështira, krenare dhe të bukura, me shumë pasuri e potencial, por ende të pa eksploruara tërsisht. Natyra dhe Zoti na e falen tokën me krejt të mira që ka krijuar për njerëzimin, me malin dhe detet, lumejt dhe brigjet, klimen kontinentale dhe mesdhetare, prej energjisë, bukurive dhe pasurive natyrore, tek bujqësia e ekonomia. Uritëm me ndjenjen se pjesa tjetër e familjes gjendet në anën tjetër të kufirit. Dikur i kishim të gjithë sytë dhe veshët të drejtuar andej maleve që në ndanin. Në mes, e sot jemi këtu bashkë, në kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Sot duhet të kujtojmë edhe ato djem e vajzat të cilët deri sa dhan frymën e fundit në frontin e lirisë, kishin shikimin nga malet shqiptare, me flamurin kuqezi në gjoks. Shumë gjak u derdh të hiqej ai kufi, shumë shpresa u ngritën për shlirimin e vendit, shumë ëndra u lanë në gjysmë që jeta e kombit të mos zhvillohej ndarë. Është pra detyre jona, që kjo mbledhje të mos jetë vetëse e para, të tjera më domethënëse e dobipruar se duhet të vijojnë. Çdo kujt prej nesh i kërkohet të jetë në lartësinë e postit që mban, të përfaqësos popullin i cili nuk ju dorëzua dhunës dhe dhimbjes, nuk ju dorëzua tiranisë dhe shtypjes, por nga dhnjeu në përpjekjet për lirinë e vet dhe të tjerëve është misioni më fisnik dhe më i vështirë që mund ta barë dikush. Shpresat e shqiptarve janë paranesh si porosi për të jetësuar. Ata duan që t'i kenë shtetet e tyre të zhvilluara e të përparuara. E duan kombin e fort e të vendosur kahe drejta. Këto shpresa presim të marim vrull nga angazhimi ynë.
Qoftë pra, çdo ditë punës tonë në besnikri të plot, me shpresat e bashkombës veton që na kanë besuar për fatësimin. Të ndërojmë dëshmorët e lirisë, të shquajmë heron të zhvillimit, se cili e se cila prej nesh me pasion e përkushtim, me këmbullje vendosmëri, e ka radhën të shtroj motej rrugën e gjatë të shqiptarve, projektit ton kombëtar, projektit Rilindas. Urime 110 vjetori i 28 nëntorit 1912, urime dita e flamurit kombëtar, urime shqiptar, qofshim bashk gjithnjë e më shumë, gjithnjë e më mirë. Ju falënderit.